Mirë, është momenti që të flasim pak për këshillat. Këshillat popullore apo ato të cilat janë të kaluara brez pas brezi. Her pas here është pjesë e formës tonë të komunikimit apo të gjuhës tonë ku themi se nëna jonë ka pas bërë këtë, gjyshja jonë ka pas bërë këtë ose në ka këshilluar këto. Dhe ka një ndjesi të madhe ose ndoshta ka edhe një kërkesë të kohëve të fundit që njerëzit duan që të rikthehen pak metodave të vjetra, po sa të këshillueshme janë këto, dhe ndërkohë nga ana tjetër duam dhe t'i diskutojmë dhe t'i kujtojmë pak për ato që janë kaluar nga një brez tek një brez tjetër. Kështu që çajrat, bimë të ndryshme dhe receta jo të përditshme janë pasuri e barnatorës popullore dhe na ndihmon dhe ne tek shumë sëmundje, kurse aftësia shëruese e tyre shpesh këndshëm na befason. Për shumë sëmundje mençuria popullore ka një fshehtësi dhe këshill të vetën. Shumë njerëz kur smuren para se të shkojnë tek mjeku tentojnë që të çrohen me rrugë alternative. Ne duam që ta diskutojmë me mjek dhe të ftuar, Novruz Çaushe, kardiolog. Mirëmëngjes doktor, mirë se vjen. Mirëmëngjes doktor, mirë se na erdha. Por kemi gjithashtu në lidhje Skype dashurie Zeria. Mirëmëngjes Anvis në një lidhje nga Çipra. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Mirëmëngjes. Linda Kalemi është gjithashtu në lidhje Skype nga Turqia. Mirëmëngjes, mirë se vjen Linda. Mirëmëngjes Linda. Mirëmëngjes. Program të mbar. Ta nisim, në fakt të bëhe, filloj me doktorin. Doktorin do t'a lë për t'na bërë fact-checking, për t'na kontroluar këto faktet, për t'a diskutuar pak me Anvisën tonë në Dibër. Dashurie, çfar vazhdon ende ti të përdorësh nga metodat që e ke të trashëguar brez pas brezi? Mirëmëngjes njerë dhe ditë të mbar. Gjithashtu. Në fakt, gjyshet dhe nana tona janë munduar me metodat e tyre për të nashëruar më para se të nashin të mjeku. Po sot që vazhdojmë akoma të kurohemi me ato metodat e tyre janë çajrat, bimët mjekësore, që janë akoma në përdorim. Qëfar çaj për shëmbull mban mënd ti që e përdor të gjyshja jote ose e përdorin familjen tënde? Një kombinim. Gjithmonë, ku na zite kola, ne përdorim një çaj të vetë, që sot rritet edhe në Dibër, edhe në çdo vend të Shqipërisë. Po, çaj verdhë? Kur kishim kolë të rëndë, do më thonë përdori vetëm çaj verdhë. Përdori edhe çaj malit, gjithmonë, ose kur kishim ftohje në linin nëna tona me raki, që sot edhe rakia përdoret, normal. Të lyhen të nëna me raki? Të luente në pjesën e gjoksit edhe të shpinës. Dhe na vini një garë gjatë natës, me sa mundësi kishin të shkretët. E qartë. Qaj, jam kurios për shumë të qaj, bëjnë ndo një kombinim, futejnë ndo një gjëtë tjetër, apo liej qaj shqeto gjithmonë? Jo, qaj malit kombinoj gjithmonë me qaj në kaches, kachet e malit, ato qaj kachet. Sot që e të rëndafili egrë në pak në gjurë mjekësore, fute i boronicë e egrë, nuk i quhi boronicë, po quhi qërshi e egrë në të kohë. Shi qërshi e egrë boronica? Qërshi quhi, po, në të kohë, quhi qërshi e egrë. Lule shtogu, kombinim lule shtogu, ishte nishi do me thënë përftohje, murizat, murize barë, edhe të gjitha këto zjeshin me një qenikë. Pra kjo ndodhe gjithmonë kur ti kishe ftohja? Kur kishim ftohja. Për shëmbull, leshin e deleve, e përdornit ju si ritual? Po, kur kishe do më thënë një ftohje të rëndë që nështë akto qajrat nuk bënin efekt, përdornin edhe leshin e deles, e mbulonin fmin, zakonisht fmin të mdhejt, i mbulonin me leshin e deles. Për ta heq ajka e leshit e deles, do më thënë e heq të kompletat të... E që blokote njëri unë nga... Interesante, si quet ajka e leshit të deles? Po, ajka e leshit të deles, se thithë të trupi dhe lironte nga sekresionet. Sa dit duhet që të qëndroja? Zakonisht 3 dit duhet që të përdorje këtë... Të mbulloheshe me të? Duhet të mbulloheshe? Mbulloheshe. Duhet ishte lesh i larë, apo duhet ishte... Jo, leshit duhet ishte i palarë. Leshit duhet ishte i larë? Po... Nuk e jep të efektin, po t'ishtë i larë, leshi. Edhe ditë shka me këtë likurën e delës, në qoftë se kishtë dikusht një dëmtim në trup ose binte nga kali, sa të makinat ishin me numrim,
rëzoheshin nga kali, ato e futëshin njeriu në komplet në lëkurën e delës, të berrit. Në lëkurë? Në lëkurë të delës. Po, në lëkurë. Që ndodhte? E futëshin njeriu në embulate, dhe aje si kur përmeson të gjithë plagët e njeriu. Wow. E dhe në kocke ke fjallin pra, sepse një, e ke fjallin për një thyrje, dëshuria, apo kali... për një gërvishtje, për një dëm në lëkur. Jo, kur kishe edhe dëntime të trupit. Pra të kockave, traumave, besu e ka shumë. Mirë, pa tjetër pra, ne kemi se qëfar thuet në zonat e thella, kjo është ideja. Unë si kam përjetuar gjitha, po me sa kam marrë informacion, këta ishin.